është mirë të kesh një ëndër. Ato na bëjnë të përparojmë. Ne ëndëruam të krijojmë një ambient me kushtet më të mira për studime bachelor dhe master, me hapësirat më moderne, me bibliotekën e hapur 24 orë për plot literaturë dhe mësimdhënësit më të mirë. Ëndëruam të krijojmë një ambient ku ëndrat e gjeneratave të reja do të realizoheshin më lehtë. Të krijonim kuadro për ekonomi biznesi, tregti të jashtme, politikë ndërkombëtare dhe diplomaci dhe marrëdhënie juridike ndërkombëtare. Ne e realizuam ëndrën tonë. Sot, krijojmë njerëz me përqindjen më të madhe të punësimit në Kosovë. Ne jemi viktorë. Sot, ju mundsojmë ta jetoni ëndrën.